Po, ne po pajtohem edhe pse dinari është ai shkaku formal, nëse s'ka bëj kërkesës që ka bëj Serbia për këtë takim edhe urgjensën e këtij takimi, edhe pse për mu... Në arsutimin formal thuaj se e kështë shkelu rezolutën 12.24 në Kosova. Po, në krejt underlilke me dinarin, si do qoftë kënë dos gjona interesante se arsutimi formal ke shkelja e rezolutës 12.44 prej Kosovës. Pra, pi bjen që në një mënyrë, po e faktorizën subjektivitetin e Kosovës në Kombet e Bashkume, sepse po e ngrit vetë Serbia Kosovë në një rang pak matnal, do të deri një akter, përcenim një rezolutët Këshillit Sigurimet që i bjen që një shtetë në vetë vete. Ana tjetër e kësaj paradoksi, kejtë kësaj punë është që po diskutuat për një çështje që ndërlidhet kryekëpëtë me sundimin e ligjit dhe rendit kushtetus në Republikën e Kosovës. Pra, realisht une po nuk po shohë ndo një arsyjet vërtet për me pas një takim të këti niveli për një çështje që është krejtësisht e rëndësis shumë, ose shumë e parëndësishme karshi problemeve dhe sfidave që bashkësia ndërkombëtare për ballafaqohet, ta zëm në lindjen e mesme, ta zëm në lufta në Ukrainë, shumë probleme. Serbia në qëta shtërojnë, pra, sepse Serbia rriti të dëpërtoj, pra, që ta aftoj këshillin e mbledhën e këshillin sigurimi, dhe atëm e mbledhë e urgjente, pra, kjo ka një fare refleksioni. Absurditetit të vetë kësaj kërkese, une prapë se prapë nuk e shosë si diçka të keqe, takimin që bëhet në Këshillin e Sigurimit sot për kundër azion e shoh diçka shumë më të mirë për Kosovën se sa vetë Serbinë, sepse kur e ki një kryeministër të Serbisë, karshi një president fal të Serbisë, karshi një kryeministër të Republikës së Kosovës, kjo po i bjen që ti më njoftë si sum njoftë të ekip me mu ke punë me mu më ki përballë. Pra në një mënyrë jo formalisht Kosova po subjektivizohet edhe ma shumë në pran faktorin ndërkombëtar, në këtë rast. Për kundër që unë e pres që me pas, ka me kanë interesant balavashimi Kurti Vučić në Këshillë Sigurimit, ka me pas drama nëse mundem me thonë, të njoftë të edit mënyren e qasjen e të dy akterve dhe e shë që kjo ka me kanë edhe mirë, ka mi dhonë pak edhe ma shumë nëse mune me thonë reklam kryeministrit Kurti në këtë rast, pasi që besoj që kam e dit me shvëdzu bajeg i mirë këtë paraqitje, po qka është më rëndësi është betet të shohim deklaratat e partnerve tonë me thekst veçant deklaratën e shtetëve të bashkuarat të Amerikës lidhe me këtë qështje dhe atë e shohim se a është shumë serioze deklaratat, sa serioze janë deklaratat e ambasadorit Shteteve të Bashkuara dhe Amerikës që janë dhënë këto ditët e fundit me tekst dhe qanë ato që ndërlidhen me çështjen e dinarit. Sepse unë prapë se prapë besoj dhe vlerësoj, po kjo mbetet shihet, sepse në këtë fazë vetëm unë me spekulu, që nuk kanë me reflektu deklaratat e ambasadorit Amerikan në deklarimet që i do t'i bën ambasadorit Shteteve Bashkuara në SBA, dhe unë presë që deklarimet dhe ambasadorit Shteteve Bashkuara në SBA do t'jenë si zakonisht, si që janë edhe tradicionalisht, në favor të Republikës Kosovës. Po përveç kësaj është interesant me po edhe a do kemi në deklaratë dhe qëfar deklaratët do e kemi prej përfaqësuesit Slovenis në mbledhje, sepse më staroj me kemi edhe Slovenin, e kemi edhe Zvistrën prej këtyre shteteve që janë më rotative. Ofër, po është shumë e rëndësi me po edhe deklaratën e ambasadorit të Mbretërisë të Bashkuar që nuk çuditem sepse që ajo do jetë në favor të Republikës Kosovës, marë parasysh edhe qëndrimin e Mbretërisë të Bashkuar të kohëve të fundit.